në Tiranë, me autobuz do hyet nga linja dhe nga Perëndimi, do ndalojnë autobuzat e rrethëve aty, pra nuk do vinë më ke qyteti studentit e ke. Do përdorin furgon dhe taksi. Dhe ndo autobuzat e linjës që kalojnë këtu, këtu kalojnë linjat ekspres që janë me dopje fizike. Aty është dhe stacioni treni? Tani, stacioni treni është pjesa që ishim me Belinën sot, ku këtu praktikisht kemi 5 binar. Nga të cilët vetëm një binar ose një linjë do vazhdojë. Ka stacion treni në autostradë? Se çdo qytet ka stacion e trenit në qendër. Nuk ka lidhje fare me autostradën. Nuk ka lidhje fare me autostradën, këtu bëhet fjalë për një terminal, po e dipe diku i cili kryqëzon disa linja. Ajo që do të ndodhi në qendër Tiranës do të jetë ajo që quhet City Station tek Bulevardi i Ri. Pra, treni këtu. Pra do ketë stacion në Bulevardin e Ri? Treni këtu po, treni këtu elektrik. Do ketë stacion apo stop? Do ketë ajo që quhet një City Station, për njerëzit që po shkojnë në aeroport apo vinë në aeroport. Shtylla e parë kurrizore. Ajo që duam të bëjmë është që të kemi 3 stacione. Një tek Josif Pashko, një tek Jordan Misja dhe pastaj tek fundi i bulevardit për të arritur treni sërish Tiranë.